vizituar këtë qendër mrekullueshme të integrimit të fëmijëve që kanë nevoja të veçanta për shërbime të domosdoshme, të cilat i ndihmojnë të integrohen më sa më mirë në familje, në shoqëri dhe në komunitet. Dhe me këtë rast ishte kënaqësi të shkëmbej mendime dhe me prindrit të cilët janë kontribues kryesor për këtë qendër, me drejtues të këtij institucioni, dhe të ndajmë shqetësimi dhe angazhimin e përbashkët që duhet të kushtojmë edhe më shumë vëmendje për mirësimin e legjislacionit në ndihmë të këtyre fëmijëve që kanë nevojë për shërbime të veçanta dhe sigurisht edhe për një mbështetje më të gjerë nga gjitha institucionet shtetërore, publike, nga si përmarja private për të nxitur një ndjenjë më të fortë solidaritetit të vullnetarizmit në mënyrë që edhe këta fëmijë të ndihen sa më të integruar në familjet tona, në shoqërinë tonë dhe të kenë mundësi të jenë sa më të pavarur në jetë. Në këtë rast kuptohet edhe për t'i uruar Krishtlindjet edhe festat e fundvitit dhe përfitoj nga rasti për t'i uruar edhe të gjithë qytetarëve të Elbasanit, gëzuar Krishtlindjet, gëzuar vitin e ri. Përsa e takon t'i testuar, mendoj që gjykata kushtetuese ka qenë dhe duhet të jetë institucioni më i rëndësishëm në vend, siç është në çdo vend ku sundon shteti i së drejtës. Pra në çdo vend, demokratik. Presidenti ka bërë çdo përpjekje që Shqipëria të mos mbetej as një sekond pa gjykatë kushtetuese funksionale, por ka ende punë për të patur një gjykatë plotësisht funksionale dhe për presidentin funksionimi i gjykatës kushtetuese është çështje thelbësore dhe unë uroj dhe shpresoj që të gjithë pavarësisht antarët e kësaj gjykate, të gjithë ata të cilët deri tani janë bërë pjesë e saj, por edhe ata që do të bëjnë pjesë në të afërm, të kenë përgjegjësi maksimale për të kuptuar rëndësinë e zakonshme të këtij institucioni për shtetin e së drejtës, për të drejtat e qytetarëve tanë, për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur interesin kombëtar, për të mbrojtur interesin publik. Dhe unë do të mbështes gjithmonë pavarësinë e këtij institucioni dhe pavarësinë e gjithë institucioneve të tjera. Edhe për çështjet si këto që ne folëm, që kanë bënë me drejtat e fëmijëve, që kanë bënë me drejtat e njeriu, të cilat duhet të kushtojmë shumë më tepër vëmendje në vendin tonë dhe në shoqërinë tonë, edhe aty gjykata kushtetuese mund dhe duhet të luaj një rol edhe më të madhë në të ardhmen. Zotë Presidente, po, qytetarë ka qenë gjithmonë në dilemë, kush është pengesa për krijimin e saj dhe brenda 2-3 ditë është u zgjidhë kjo situatë. Kush besoj ka qenë tërheqja juaj apo e qeverisë? Nuk ekziston asnjë tërheqje nga ana e presidentit, përsa i takon kushtet tutshmërisë së procesit. Ky proces ka patur edhe ka mangësitë e tij nga pikpamja e ligjit dhe nga shumë aspekte të tjera. Çdo spekulim për të krahasuar situatën aktuale me atë kur ndodhi kriza apo përplasja midis presidentit në të kaluarën me parlamentin dhe me
kreun, ish kreun e KEDO-s, është pa vëmë, sepse në atë rast kishim një përpjekje për të rëmbyrë në mënyrë kriminale dhe mafioze, kjo është e qartë dhe është e pandryshuar, një antar të gjykatës kushtetuese që takonte presidentit të Republikës për ta marrë majoransa për llogaritë të saj dhe për të uzurpuar dhe për të kapur në mënyrë brutale gjykatën kushtetuese. Për këtë mendoj që Komisioni i Venecias ka folur tepër qartë se kush e shkaktoi këtë incident, i cili u bë qëllimshëm dhe sigurisht që presidenti ka vepruar gjithmonë në mënyrën më të shpejtë të mundshme, gjithmonë kur KEDO-ja i ka propozuar për vakancat që i takojnë presidentit. Presidenti ka qenë gjithmonë bashkëpunues. Është bllokuar 3 herë KEDO-ja, të thotë qartë edhe Komisioni i Venecias, është bllokuar nga majoranca në të kaluarën për qëllimet dhe për planet e saj. Me këtë rast, du të falenderoj shumë Bundestagun, i cili prej kohësh vendosi si prioritet apo si një kusht bërjen funksionale të gjykatës kushtetuese, gjë që më pas u ndoqi edhe nga Parlamenti Europian dhe nga vendet anëtare, edhe kjo është një proces që vazhdon, pra bërja funksionale gjykatës kushtetuese nuk kam përfunduar, por mbi gjitha ne gjithë duhet të ndjekim dhe të monitorojmë funksionimin e kësaj gjykate në të ardhmen dhe vendimarrjen e saj. Ju e patë që në Kosovë pati një zhvillim shumë interesant dhe ne duhet të synojmë të kemi një gjykatë të pavarur nga politika dhe nga çdo ndikim dhe që udhëhiqet vetëm nga interesi kombëtar dhe nga respektim me besnikëri i kushtetutës Republikës Shqipërisë. Do të thotë ne kemi edhe fund vitit bëhet bilanci ekonomik. Si është impinjur anën ekonomikë shqiptare në këtë fund vitit? Nuk do doja që në këtë fund vitit të përmendja bilancin ekonomik të familjeve të shqiptare, por do të shfryzoj edhe një rastin për të uruar gëzuar Krishtlindjet, sa më shumë shpresë, gëzuar vitin e ri dhe të jetë një vit i ri më i mirë për të gjithë në pikpamjet të shëndetit në radhë parë, sepse shumë qytetarë dhe shumë familje po ndeshin në vështirësi shumë të mëdha në këtë plan, por edhe më pas edhe në drejtim të ekonomisë familjare edhe asaj kombëtare për çdo shqiptar dhe për gjithë të pasur. Faleminderit.